O i kunata, i lodhë që ma rru vetë ushqim. Allah i las po të vjen more qa jetë u boa. Mos jeni gru për fise, se qa kallzue, qysh mi tha këto fjalë, se s'mi ka thonë kërkush. Jete si gru me fol të fjalë. Se na jem vllazni këtu. Po, s'keni faj, ja herë se kur jem ardhë nuse, edhe flok t'i presha. Ja hini burri mirë sa dush, dhe që e ka djalin, shë gjallë këtë katun tyben post. Jo, mëre burë, po s'pe njof këtë heq. Mu që ashtu më shite që besa. Po, një jabanxhillak të mirë ata janë shumë. Po, kur gjë se ja hi shka oj biri. E, mëre djali, jam kallaj e ki ti, krejt rrafsh e ki. Non sabër ka selametin, ai që bën sabër dhe Zoti e dën. A po shkaj ti grua? Qëre, që tash qëre, që ka bëj? Qa po bën ke grua jote, se pa? Ke këshyrëm. Valla adresë që shru kujtue. Të bomën, hajde! Zot, ju vraf! Qa ja herë? Hej, Hajde. ma mirë kemi Hajde. Po ke pra ja herë ma Ma, mirë, ma, ma, po larga. po putesh Shtjane. edhe ti. Ma, more, hej! Unë jam që të marrni. Po zhurëm ti. Hej, mani! Hej, apo një Që s'pa të vje marrë zot, ju vraf! Eshe dhe bela po as merë keq që ki jetë që aty. Sa Hasanin pa e bollam se kësha lëmë. Uj me lugë e kësha bo me jomë. Ja, bo, pjesë të s'bën sa e për të mirën tonë, orë, dhe nuk orë, s'ta ka pas bërë shkur gju. Me i thonë që po të me met pa burr, me mvroja hire, haj me det e haj. Edhe ma i madhë s'dë njëri. A ju pëlqen flia? Po mërë këtë lija i gruën. A e gërgjy ka flokë, ka e kish pjekë të marrë. A për të çfarë e ki, zëve në bo. Po jo jam. Hajde bo. Le që sërë të psia, po të hupi edhe nona. Po shkruan me më dërasaj, sa në qëlje sa shtinje ka dalë. Kërasaj? Po. Del me emër Zotit se vllavi jam i ka fajin të shuo pesh, e i kallzoj kur të vje këtu në i farë plis preti, e ta nej del me ta e le të nishet herë në për herë në për ara. O, zis, Po, falë qa ke të shku djale? Allah, e kesh të shku babë dhe që atje në mal për që ta hoj, po Po është me djalë të Mustafa Sabitin, qa tha? e veta për mizën ku është, që s'peshe për a bërë për më thanë mrena. He, më s'dalë, të vetë mrena dhe. E kum lut, nuk dën me blej. Bile, hët as nuk u me shit. Ha, e pasa këqit pak, ha? Që ashtu i kam punë me ta. Po hajli kuft, ka saha, qysh me jeparin, a Hajr shpina. paq. E kom lon tok e shpi 50.000 banka. Dhe ta ta Me të shta. jabanxhi. Po bre burr, me gja pe këti lisi, në për këtë lis, poshta ti ta kom kallzu megjën. Qysh më e keni ble shpinë Mustafës pa vetë kanë. Valla ve sa të vim burra, si gjoku të ingu ka mu bo. Ngëm këshike, dash me kon këshike mirë, mirë. Nëse jo, ju na për t'ju në Antonin, se në nuk jam Xhemilja, flok ti nuku. Kishin ble shpinë Mustafës dhe njerëz. Qa po flet më dhe? O ishin zdralaft, o aj ploko atë plis zdralaft e kesh. Hej, më zë ma keq, Qa që na ashtu pas dhe ka e bo aj gruaja, lloj, zdralaft që na është. pas ka bo me ta. E vërtet po thu që është kjo? Po se ishin konë t'ja kallzu me gjat, ai Mustafa, e soj gru se dole E, kula me atë bismillah, gru. që na pas ka gjithë me ta.